Ky është një kamion I cili është duke u futur në unazën e madhe, por jo nga hyrjet dhe daljet të cilat janë të parashikuara në trup të autostradës, por nga daljet dhe hyrjet të cilat kanë filluar të shtohen në mënyrë provizore në këto 28 kilometra të cilat përshkruajnë unazën e madhe. ACQJ është drejtuar autoritetit rrugor për të kuptuar se mbi çbaza ligjore janë përcaktuar këto hyrje dhe dalje në autostradë të cilat janë të reja dhe nuk janë ato që ne kemi parë përgjatë ndërtimit të loteve. Por ARSH u përgjigj kësaj kërkese duke thënë që tashmë unaza e madhe I përket dorëzuar Bashkisë së Tiranës. Kështu, ne ju drejtuam sërish Bashkisë së Tiranës për të kuptuar se cilat kanë qenë lejet nëse është marrë leje. Mbi çbaza janë dhënë lejet për këto hyrje dhe dalje të reja në autostradë, por deri më tani nuk kemi marrë një përgjigje. Kjo unazë është konsideruar si një nga projektet më të rëndësishme të shtetit shqiptar në 100 vitet e ardhshme, por edhe pse na u prezantua si një autostradë moderne në të gjitha rregullat e Bashkimit Evropian, në fakt ACQJ ka bërë një krahasim midis asaj që quhet një autostradë moderne nën gjithë rregullat që ndjek të gjithë vendet europiane dhe autostradës apo 28 kilometrave rrugë të cilat konsiderohet unaza e madhe. Tre janë elementet të cilat ne kemi faktuar përgjatë këtij vëzhgimi të cilat nuk respektohet. Fillojmë nga e para ku autostradat në normat e Bashkimit Evropian nuk duhet të ketë çarje në anët e bordurave anësore, e cila nuk respektohet, vetëm nga aksi Teg Fark ne kemi parë 3 dalje në më pak se 600 metra. Një tjetër element është që karburantet, për shembull, do të duhet të jenë 1 në 40 kilometra. Unaza e madhe është 28 kilometra dhe në këto parashikime nuk do duhet të kishte një pikë karburanti. Megjithatë, ne kemi parë që një sër pikash karburantesh ka filluar të ndërtohet përgjatë saj. Një tjetër element shumë I rëndësishëm është mos lejimi I mjeteve si biçikletave apo mjeteve të tjera të cilat janë mbujtësore apo lëvizjen e kombësorëve. Edhe ky element nuk respektohet në këto 28 kilometra të unazës së madhe. Një sër elementesh tjerë të sigurisë po ashtu mungojnë në pjesë të tyre, të cilat edhe pse është hapur, nuk ka përfunduar. Unaza e madhe erdhi si një premtim I një autostrade moderne, por në fakt aktualisht është një rrugë urbane, e cila me ndarjet që po bëhen në anësore të saj për të krijuar hyrje dhe dalje provizore, është një rrezik për të gjithë udhëtarët të cilët drejtojnë makinat në këtë aks çdo ditë.